Për herë të parë në Shqipëri është krijuar Instituti Kombëtar i Fizikës. Ky institucion shkencor ka në përbërje fizikantë të njohur, ndërkohë që do të funksionojë si një organizëm pranë Akademisë së Shkencave. Ish-Presidenti Rexhep Mejdani u zgjodh drejtues i bordit në mbledhjen e parë të zhvilluar të enjten. Ai tha se qëllimi i këtij instituti është jo vetëm të nxjisë kërkimin shkencor në fushën e fizikës, por edhe të mbështesë të rinjt. Mendoj që kjo iniciativë duhet çuar më tej edhe në fusha tjera, një nga këto mund tjetë dhe kimie, përveç matematikës, ku është filluar një farpunë, mund të arrim disa gjëra që ishe bëjnë formimit fizik si shkencë të brezit të ri. Qëllimi i gjitha këtyre njësive, qofshi njësi apo institute, është që komuniteti përkatës, në rastin konkret i fizikantëve, të mund të krijojnë një pikë koezioni, bashkëpunimi. Mimoza Hafizi, Halil Sykja, Florian Vila, Ardian Gojani dhe Orion Çiftja janë antarët e parë të këtij instituti, ndërsa më vonë do t'i bashkohen edhe fizikantë të tjerë. Është kthyer në një mision imperativ dhe mbijetese, rritja e numrit të studentëve në fizik, numër që ka rënë në mënyrë drastike vitet e fundit. Instituti mund shërbejë si një kupol mbështetëse për gjithse cilin në aktivitetet individuale që ka dëshirë të zhvilloj. Mendoj që theksi do t'i vijet me radhë parë fizikës aplikative. Antarët ftuan kolegët që punojnë jashtë Shqipërisë që të bëhen pjesë e kësaj nisme të re dhe të japin kontributin e tyre për konsolidimin e saj.